ju mbahet mend banja ime e par. Po hera e par që buzëqesha. Hapat e par. Po atëherë kur shkuam në plazh dhe hyra në det për herë të par. Klasa ime e par. Të gjithë herët e para ju ishit aty për mua. Tani është rada ime, sepse për mua jeni ju të parët. Meria dhe EasyPay, transfertat e parave ofrohen realisht me tarifat më të ulta në treg, shpejt, sigur, brenda pak minutash. Sepse familia juaj vjen e para. EasyPay dhe Ria Money Transfer dërgojnë më shumë se para. Po s'ka të zukrejt që e ka boba ki në luft asoj e dhe grave tjera. Pse s'po këthe përqiqe? Palmo, i të vetit burë. Që farë burë i mërti? Që në kanë bota në të sesat e liqinë. Nësë ka me full. Odi, stopë. Odi, shopë, omën, shopë. John! Përshëndetje miqtë të mi, mirë se vini në emisionin Fol Shlir me mua Buqe Paçaladën. Si që pat hymja e këti emisioni është diçka ndryshe. Ndryshe pasi që unë kam nderin dhe kam kënaqësinë t'ju prezentoj para juve një mik timin koleg Korab Lecaj që është regjisori filmit Klipma. Korab, faleminderit që keni pranuar ftesën time të jeni në emisionin drejt për drejt në Fol Shlir me mua. Faleminderit Buqe që më keftuar të jem pjesë e emisionit tënd në një televizion që është shumë i njohur, domethënë në Britaninë të Madhe për diasporën tonë, në një emision shikueshëm, domethënë në diasporë, po edhe këndë nga ne, kështu që është kënaqësi që të jem pjesë e emisionit tënd. Hapjen e emisionit e bëna të flasim domethënë për artin. Gjendemi në një situatë pandemie në gjithë botën, edhe për fat të keq, të më thona e ka marrë gjithë kohën, gjitha bisedat, se duhet flasim se si po ja dalim në këtë kohë, që me të vërtet është e vështirë dhe ka ndiku në shumë biznese, më së shumë ti të më thonë në artin. Tregom, si ke kalu gjatë kësaj kohë të pandemisë? Kum kalu, kum punu, vazhdimisht, kum bo emisionin tim në Radio Televizionin e Kosovës, emisionin Voyage, ku jam edhe autor. Kam shkru skenare, jam marrë me fëmijët e mi, jam kujdes për familjen, edhe jam më rujtë sigurisht, sa herë nuk e di kur njetë ma shumë, nuk i kam qitë durë vë alkohol, edhe durë t'i lajë, kështu zakonisht, adin kam qepë, jam pak vezves, i lajë durë, po sigur gjatë kësaj periudhe, nuk e di si po qëndronë lëkura në duar tona. Po, qëfar po duhet të thëmë që koronavirusi apo pandemia ka ndikuar drejt për drejt në jetën tonë, si këse gjithë botën si që ka ndikuar në gjitha shoqëritë e botës, edhe të ne vrehet, do më thonë, dukshëm gjitha sferat e jetës, po unë shpresoj që gjdo e keqe e ka dhe një përfundim. Kështu që edhe kjo të përfundit ditë. Kështu që
Unë po ja pak shpresë që shpejt, besoj që shpejt do të merë fund kjo ëndër e keqe edhe ne do të jetojmë siç kemi jetuar përpara. E përmendi që ke punu gjatë kësaj periudhës të pandemisë. Normal, pak ma vonë do të përmendim se ti e the që i edhe gazetarë dhe normal kolegë, ne është dash të informojmë publikon, shikus tanë, gjithë se qka është duke ndodhë në për vendet botës, ndoshta me kojshin tonë, ose me njerës tjerë që ne duhet me punu. Kalëzëm që si që ke marat pozitivitetin që ti me vazhdu punën gjatë këti procesi, sidomos të e pa që tani ke marrë dhe shpërblime për punën tanë si regjisor? E ke fjallën në kinematografi apo në televizion? Po, në kinematografi. Unë pjesë puna, do më thonë, në që bëjnë në kinematografi, ose kinematografia për mua është gjithë shka, është jeta ime, është, do më thonë, profesionim kryesor, naturisht edhe televizioni, sepse unë jam, kam përfunduar dhe gazdarin, po e kam përfunduar dhe regjinë film. Tash, punën që bëjnë në këtë fush, unë mundohëm që zakonisht filmat që i bëjnë të përqëndrohëm në temat të cilat janë problem të shoqërisë kosovare, përkasisht shoqërisë shqiptare. Tema të cilat e mundojnë shoqërinë tonë. Ne e shikuam trajleri pak më herët të filmit Lithman. Ky është filmi më i riu që kam bërë, domethënë para 2 vite që kam realizuar dhe jemi duke vazhduar në për festivale me këtë film, me të cilin deri më tash i kemi fituar domethënë disa çmime ndërkombëtare. I fundit që kemi fituar, në fakt kam fituar unë për Best Achievement in Directing, që në Shqipi i bie arritje e jashtëzakonshme në regji, në festivalin e filmit në New York, International Filmmakers of Festival of New York, dhe më thonë, jam shumë i lumtur që atje jam shpërblyrë së pari, sepse kemi mbarë pjesë në një konkurencë shumë të madhe ndërkombëtare, ka pasur filma nga vendet të ndryshme të botës. Pastaj duhet të them që filmi Klithma, po ashtu, është vitin e kaluar, në tetor të vitit kaluar, është shpërblyer në Norvegji, në West Nordic International Film Festival, për best short film, do më thonë, çmimin kryesor të atij festivali e kemi marrë. Pastaj kemi fituar në Bosni-Hercegovinë për fotografinë më të mirë. Drejtori i fotografisë Armin Gjikoli ka fituar nga Asociacioni i Kinematografëve të Bosnjës. Kemi fituar çmim për montazhin më të mirë në Indi dhe çmim për skenar në festivalin ndërkombëtar që është në Kosovë, Kyneshan Fron, kemi fituar këtë çmim. Po dua të them që temën të cilën ne kemi trajtuar Buqe është një temë. Ata që në Kosovë e kam thënë në shumë media, ndoshta përshikusit e diasporës, përshikusit shqiptarë në Angli që jetojnë, në Britanitë Madhe. Filmi unë fletë për përdhunimin e meshkujve, seksualisht meshkujve shqiptarë, gjatë luftës nga ana e paramilitarëve sërbë. Një tem tabu, një tem shumë e fuqishme, dhe ne kemi arritur të trajtojmë më ashtu se që kemi trajtuar, dhe unë konsideroj që kemi arritur të godasim, kemi arritur të ja themi të vërtetën botës se qëfar konkretisht ka ndodhë në Kosovë. Do me thonë, kur ne kemi shfaqur filmin në Norvegji, për shembul, plot norvegjes u patën tronditur ku ka ndalë nga sala dhe nuk mund të perceptonin do të se sërbët ka ndonuar përveç grave edhe meshkuj, dhe më ndonime seksuale. Kjo është ajo që mund të them për filmin Klithma. Korab, më lejo të uroj suksese të më të qeshme, po gjithashtu të uroj që e keni marrë dhe gjitha këto shpërblime për punën që e keni bërë në filmin Klithma. Unë, do me thone, kom marrë e kom pa filmin edhe jashtë zakonisht jam emocionuar se me të vërtit jam, unë jam një prej fëmijëve të luftës që e kemi përjetu edhe gjdo bisede saj, dhe për thonë, mu më emocionon. Më shtinë ma tutje me marë, dhe më thonë, atë hapin që të flasim, ndoshta komuniteti jonë, ndoshta të gjithë shqiptartë. Të përgëzoj për guximin që ke marë të flasësh, dhe më thonë, me paraqit një ngjarje në baza reale në film, që dhe më thonë, e dim se ka ndodha, ja?
Po, po ashtu urime për të gjitha sukseset që i kena arrit deri tani. A dhe besoj që do të një arrit një edhe më shumë më tutje. Në fakt, ideja ime, po edhe producentëve të filmit, është që këtë film ta dërgojmë sa më shumë festivale, ta shfaqim ku të mundim, që bota ta shek të temë. Ta shek të temë se çfarë konkretisht sërbët kanë bërë në Kosovë. Sepse duket se historia po shkruhet ndryshe, duket se ne si shoqëri e kemi humbur luftën e paqe. Çfarë po dua të them? Serbia ka shkaktuar shumë dhimbje, ka shkaktuar gjenocid ndaj popullit shqiptar, por në fund po dënohet Kosova, po gjykohet Kosova. Dhe unë mendoj që misioni i filmit tim, mision, tash, unë mund ta vendos një tull në atë murin e madh. Se nuk po them që unë do të mund të bëj ndonjë ndryshim të madh, po unë përpiqem që përmes temës filmit tim të tregoj botës se agresori kanë qenë serbët, jo shqiptarët. Se serbët kanë shkatruar familje shqiptare, kanë djegur familje shqiptare, kanë dhunuar, kanë bërë çmos. Kanë prish familje. Ju e keni parë filmin Klithma, e shet çfarë ndodh mes gruas dhe burrit. Burri është i dhënuar seksualisht, gruaja nuk e din se burri është i dhënuar seksualisht dhe ka sjellje të çuditshme. Po. Prandaj është një, domethënë, një luftë në thonjza e familjeve shqiptare duke u përballur me traumën dhe me atë çfarë ka ndodhur gjatë luftës në Kosovë. Kjo është ideja e filmit Klithma. Kjo është ideja dhe misioni im si artist për trajtuar këtë temë, domethënë dhe unë nuk do të dalem duke e dërguar këtë film në ku të mund. Edhe unë shpresoj shumë, Buqe, që këtë film t'ja shfaqi edhe publikut në Britani të Madhe. Qoftë shqiptarëve që jetojnë atje, qoftë edhe britanikëve, britanezëve, ta shohin, ata kanë informacione për luftën në Kosovë, për bombat e NATO-s, për atë që ka ndodhur, që kanë pasur CNN. Po ne prapaskem se çfarë kanë bërë serbët në Kosovë, tregojnë veprat tona, jo vetëm me imja, por ka edhe shumë artistë tjerë, kolegë mi që kanë bërë filma për luftën, për e kështu me radhë. T'ja tregojmë botës se çfarë konkretisht kanë bërë serbët. Absolut. Korab, më intereson të di se sa ka qenë e vështirë, ndoshta pës në këtë aspekt, me punu me një ekipë për me e shfaq këtë dukuri. Mas pari, ne kemi pasur probleme financiare për të realizuar këtë film. Po t'ja u themi shumën me sa kemi realizuar, është që sharaki kush merë vesh në kinematografi dhe e një biznesin e kinematografisë. Ne kemi realizuar këtë film me 15.000 euro. Të cilën na ka ndarë qendra kinematografike, naturisht kemi pasur edhe sponsor privat, kështu që kemi gjetur filmin rrok shumë në pak më shumë bashkë me sponsorët, por parate gatshme 15.000 euro. Edhe ne kemi arritur të realizojmë dëshira e madhe ekipit e imja si regjisore, producentëve, aktorëve e produksionit në përgjithësi, domethënë që ta realizojmë këtë temë. Unë ëndër e kom pasur që me realizu këtë temë, siç thash, për misionin që ka dhe ja kam arrit, edhe sigurisht e kam pas një ekip fantastik, një ekip shumë profesional, të gjitha departamentet, duke filluar nga asistentët e mi, nga aktorët, departamenti drejtorit fotografisë, kostumografisë, skenografisë, make-up, organizatorët, të gjithë kanë qenë e kanë punu këtë film me dëshirë. Ky është, ky e mban vullën time si regjisor këtë film, po unë gjithmonë them që ky është filmi i ekipit tim. Po e shose, po e full neve kemi mri, neve së bashke kemi bo, të lumë se njëska kolektive është suksesi i madhë. Filmi nuk bëtë vetëm, filmi është punë kolektive, nuk është individuale, nuk është boks me dalë në ringë mu rrë vetë, mund të kundështarit fiton titullit. Filmi kërkon ekip, gjdo departament në film është i rëndësishëm, sa regjia, qa që është rëndësishme edhe drejtori fotografisë, qa që është rëndësishme edhe organizatorët, qa që edhe make-up e kështu me radhë. Këtë fotografinë që po shihni është çmimi që kemi vituar në, po du ta ilustroj, në Norvegji, Best Short Film, do më thonë vitin e kaluar, është çmimi ku filmi Klithma ka konkuruar me 30 filma nga vendet të ndryshme botës, nga Gjermania, Britania, Franca, Gjermania, India, Brazili, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Meksika, do më thonë,
ka pas filma nga vendet ndryshme të botës dhe ne kemi fituar çmim kryesor. Unë jam shumë i lumtur që kemi arrit me marr. Ndërkaq kjo që po e shihni tash, po? Kjo është tash që ka marr domthon çmimin në New York, për siç po shkruan aty, Director Outstanding Achievement. Outstanding Achievement in Directing Excellence Award. Edhe kjo, edhe këtu po ashtu ka qenë konkurrencë shumë e madhe dhe ky është ndoshta çmimi që dua shumë sepse për herë të parë në karrierën time kam marrë çmim për regji. Po. Dhe kështu. E kjo është për skenarin më të mirë që kemi marrë hyrë në Isha në Fran. Ky është çmimi. Në Prishtinë kemi fituar këtë çmim. Domethënë, po. Po bujë. Presim edhe shumë tjera awards, çmime të ndryshme, ndërsa kjo ky është çmimi për drejtorin e fotografisë nga Asociacioni i Kinematografëve apo drejtorëve të fotografisë së Bosnjë-Hercegovinës, një asociacion shumë me ndikim në vendet e ish Jugosllavisë, edhe drejtori i fotografisë përkatësisht është shpërblyer për fotografinë për xhirimin më të mirë, që thonë, domethënë çmim për fotografi quhet në kinematografi. Korab, me të vërtet fotografia e filmit, se besoj që do të kenë mundësinë edhe shikuesit tan, gjithashtu gjithë diaspora, sigurisht edhe Kosova e mbar bota, ta shohim filmin. Unë personalisht më ka pëlqy pamja e filmit. Po ato vendet ku i kishit gjetë, a janë Kosova apo janë dikun tjetër? Absolutisht, komplet filmi është zhiruar në Kosovë. Në qovë se Lisi do të na ilustroj tash, unë do të regoj komplet ku e kemi zhiruar filmin. Po, edhe me duke pa, se une, kjo është defekt profesional, do më thonë. Po. Nëse, këto janë fotografi gjatë gjirimeve, do më thonë. Po, po. Me qovë se mundet trailerin, mund me të regu, do më thonë, ku kemi zhiruar filmin, që edhe shiku se me pas një loj pas shyre, se ku është filmi. Ku të filloj trailerin e po, tash, po. Kuadri parë, ku se që shiet, taj liqeni me mjegull, është po? Gjiruar në Batlav, në liqenë në Batlavës. Wow, shumë bukur, po, kjo. Në orën 5 mëngjesit, para se me lindë djeljen 15 minuta, që une kam kërku me atë avullin për mi ujtë, për me tregu gjendin emocionale të këti personajë që gjendet në ujë atë. Kjo është në Batlavë gjirume, dhe më thënë, një prej përvojave më ekstreme, s'ka qenë dhe shumë ftohtë edhe shumë fantazi. Këtu skenat e shtëpisë janë të xhiruara në një fshat, domethënë këtu afër Batllavës aty, fshati si e pa emrin tash, më humbi emrin e fshatit. Okay. Është burgu i ri që është ndërtuar aty, që burg nuk ka rëndësi, është një fshat afër Batllavës aty. Po. Domethënë aty edhe në Vushtri skenat e rrugës të Rahjes është një skenë aty që kemi xhiruar dhe te punës së Dinit, personazhit që punon në zdruktari. Domethënë tri lokacione kemi pasur. Kjo është Batllava që po shihni. Po. Kjo është mëngjes i hershëm, ka qenë shumë ftohtë sepse ka qenë tetor që kemi xhiruar. Po. Edhe ka qenë një përvojë e jashtëzakonshme. Unë kam hypë në anije, pe anije se kemi gjiruar, dhe më thonë, personajin që gjendët nuj atje. Po. Ose pak ka qenë surreale edhe live me përjetuat situatë, po edhe në film duke të ashtu pak surreale, kështu që po. Ka qenë përvoj interesante. Sigurisht që unë kure pashtë, ashtë këto nuk i kom pak këto vende në Kosovë, po sigurisht ju si artiste dini se qysh me i transmitu për synin tonë që me i pa. Më vje mirë që e keni zgjedhë, do me thonë Kosovë nuk është dika tjetër, po aty ku ka ndonë? Absolutisht, kamera apo kinematografia është magji. Jo këmë këtë thënë kinemaja është magji. Kure shë me sytë lirë duket ndryshe, kure qetë kamerën duket krejtë ndryshe, pra ndaj edhe nuk mund është ndonjëherë me perceptu se cili vend është dhe ku gjendët këj film. Pra unë ka njerë kjo... ku kam problem vetën me pa, po thëmë kush është aja që pëmë delë për para. Spenja. Po duket vetja me re se kështu live, a? Po, normal, shumë bukur vend me make-up. Po kjo është magjia e kamerës, e kinemas, e televizionit, kështu që unë besoj që është ekipa e ime që punojmë bashk në televizion, ata janë të mirë shumë në teknikë dhe po e dinë më na bëjnë dyve më do kështu shumë bukur në dy vane për një që se jemi në studia. Absolutisht, dhe televizioni sikurse filmi është punë ekipore dhe pa i pas kolegët e mirë, nuk mund të realizosh një emision të mirë. Kështu që mbaj kolegët edhe bashkëpunon me ta mirë.
Po du me të pyt për projektin tënd të ardhshëm. A do të ketë ndonjë skenar, regji apo ndonjë film të ri? A do të vazhdoni me punën e promovimit të filmit Klithma? Absolutisht, filmi Klithma do të vazhdoj derisa kur mos ta pranojnë në për festivale, që i kalon afati. Por unë jam duke punuar në skenar të filmit gjatë. Po. Dhe shpresoj që vitin e ardhshëm do të konkurrojnë në qendrën kinematografike për buxhet. Po. Edhe kismet do të jetë, nëse e marr buxhetin, do të jetë filmi i parë im i gjatë, domethënë debutues. Do të jetë një temë interesante, cilën e kam përgjet, por nuk mund të flas tani, sepse nuk është koha të flas për temën, sepse është akoma duke u punuar në atë. Po. Por unë mendoj që do të jetë një temë e zgjedhur apo e shkputur nga e jeta e përditshme, nga njerëzorja, nga ajo që jetojmë çdo ditë, domethënë, dhe përballemi problemet e përditshme në shoqërinë tonë. Pare se përmende si ti i ke edhe dy fëmi, që më duvë në shumë i cajdim, po shiku si tanë me njëftu, i ke dy fëmi, ke djemë apo vajza? E kam një djallë edhe një vajzë, e kam djallin Priamin, se dhja po shihet këtu në fotografi më rapa. Vajza është me vojë, Priami është 4 vjetë e 8 muaj, vajza i ka 8 muaj, Iliade ka emrin. Egzofshin, shumë dë bukur, emra s'kam digju për para. Po unë jam dashamir i librit Iliada të Homerit, edhe më fascinon ajo historia, rëfimi i luftës Trojes, do më thonë që ka ndodhur lufta që ka ndodhur fakt për Trojen, po si shkas ka qenë Helena, dhe mbreti Priam ka qenë ai që ka mbrojtur Trojen, mbreti Trojes, pra ndaj djali ime ka emrin Priam. Ndërka që Iliada është libri që fletë për luftën e Trojes. Kështu që i kom kombinuar, do më thonë, djallët dhe vajzës. Po, bashkëshortja juaj është shqiptare? Natyrisht që po, shqiptare e Mitrovicës, Luljeta Brahimi është kirurgë orale, dentiste kirurgë orale, ka ordinancën e saj, do më thonë, i kemi profesionet të ndryshme shumë. Njeri këndej, tjetëri andej, por komunikimin dhe e kemi shumë të mirë, dhe më thonë, edhe pse kemi profesionet të ndryshme. Komunikimin njerëzor dhe bashkë shortëve, kemi shumë të mirë. Ajo është me rëndësi. Me cilin prej fëmijëve kalon më shumë ti kohë? Me Priamin, natyrisht, me djalin. Po, pse ajo ka moshën... Jo nga njerë, po shpesher jam edhe kujdestari ti, për shkak të pandemisë, po kemi problem me dërgu edhe në kopshtë. Po kombinohëm une, ndo njerë po punoj prej shtëpis, punë që i kam rreth emisionit, po rrim me djalin, ndo njerë bashkëshortja rrim me djalin, vajzën e kemi, kështu gruja e ka vazhdimisht, se është e vogël dhe i ka vetëm 8 muaj, kështu që me Priamin kaloj shumë ko. Po, atë ka ndodhë me e marën në punë djalin, gjatë kësaj kohës pandemise, shumit se prejnjeve nga ka ndodhë fëmit me i pas në gjirime. Jo, nuk më ka ndodhur. Gjatë gjirimeve jo, jo se jo, sepse nuk rrenë, është problem me menaxhu, ose është asi karakteri lëvizës shumë, dhe pastaj, edhe për shkak të sigurisë shpërndarës koronavirusit, kam ruajtur që tjetë më shumë në shtëpi, dhe më thonë, po kështu më herët e kam pasur në punë, në vendën e punës. Unë e kam pas një përvoj shumë interesante se kam punu prej shpiz, dhe më thonë, në kohën kur ka qenë kjo, edhe ja bëjsha vajzës tem, shuj se mami tash ka me dalë në televizion, a e fi ke krejtë në regull, edhe normal është 6 vjeqare, sa mundët me pas ajo idenë, sa është urgent diqka, isha vetëm nëse ki diqka shumë urgente, edhe ishim live ndështë ta në emisione, ajo vike, mami, unë zisha më koncentru në musafirin, apo ajo që është e unë, të normal që nga njerë duke me ndërpre, për me hangër kjo, që unë më këthy me u qetsu, se di që ajo nuk kuptan. Po, se se mërshë a për vetës, letë haja bukë natyrë shumë aty, ti të moderon, nuk ka asë gjëtë keqën. Po, normal, po mendja është këjtë ndryshe, se ajo nuk e kuptan që unë duhet të ndigjoj musafirin, ta kemi një bisedë rrjedhshme, jo të flasim për ushqimin e saj. Bota më e mirë është bota e fëmijëve. Absolut. Të gjithë dëshirojmë të kthehemi edhe një të bëhemi fëmijë.
E librit e gjithmonë e kënaqim atë fëmijën që kemi në mbrendësi. Bëjmë gjana ka një artu, qush ndodhen këto, pse ndodhen mu? Absolutisht. Për ata që kishin ndasht me përcjell punën tane, çka do t'ju kishe sugjeru? Kim fjallën për një mesaj t'ja japë atyre? Po, mesaj, po, një mesaj. Në punën time, në qovë se flasim për televizion apo për kinematografi, në punën time do gjenë tema të kinematografia të cilat lidhen me shoqërinë shqiptare. Tema të cilën e preokupojnë shqiptarën e Kosovës. Tema që burojnë nga familjet shqiptare. Të gjithë filmat që i kam realizuar, 12 filmat të shkurtër që i kam në karierën time, njëri flet për Kypra për përdonimin e meshkëve gjatë luftës në Kosovë, tjetër flet për një vajzë 14 vjeçare që i kanë martuar familja për një djalë të pasur, dhe më thonë martesat e hershme dhe pasoja që sjellin martesat e hershme, pasë një film e kam pasur që është quhet Gjini për një djalë që ka lindur pas luftës, ndërkohë që babain e tij serbët e kanë marrë derisa nëna e tij ka qenë shtatzën me Gjinin. E kanë marrë në burg. Tash pas 7 vitesh kur kthehet prej burgut, djali nuk e njeh babain e tij se kur nuk e ka takuar dhe nuk e pranon se e ka baba. Edhe kjo është një ngjarje vërtet që ka ndodhur në Kosovë. Pastaj është një temë tjetër të filmit Nëna që e kam, ku gruaja nuk ja pranon burrit nënën në banesë në Prishtinë këtu dhe burri detyrohet të zgjedh me fëmijëve dhe nënës, e merr nënën dhe largohet nga banesa dhe jeton në makinë sepse nuk ka kushte për ta dërguar diku, jeton vetëm me nënën dhe bret duke kërkuar një strehim për nënën e tij që është e smur, domethënë dhe ditët i ka të numëruar. Domethënë janë tema të cilët e preokupojnë shoqërinë e Kosovës. Ndërkohë sa i përket temave në televizion, unë ata që më njohin, domethënë që më kanë parë më herët në televizionet të tjera, tani në radio televizionin e Kosovës, unë tërë jetën kam qenë gazetari kulturës, që jam marrë me tema kulturore, artistike, me tema historike, me histori shqiptare, me histori botërore që lidhen me shqiptarët, me tema sociale, domethënë kjo është ajo që mund të gjejnë në punën që unë e bëj, dhe më thënë. Ndërkaq, në qovë se me kërkon të jap një mesaj. Po. Unë kam një mesaj për shqiptarët e diasporës, me që televizioni juaj është nga diaspora. Ajo që farë mund të bëni dhe që të duhet të bëni, mos i leni fëmijët tuaj të harrojnë gjuhën shqipe. Leri le të jetojnë natyrshëm, si qoftë si britanik, qoftë si suedez, si gjerman, si italian, le të jetojnë në t'inkuadrohen në shoqëritë e tyre, le të arrijnë shumë, por gjuhën shqipe mos i lejoni që ta humbin. Sepse ne si shqiptar familjen e ruajmë shumë, e kemi kështu, domethënë si shkëmbi që do ta ruajmë dhe mos ta lëmë të shkatërrohet, të degenerohet familja. Sepse edhe perëndimorët na kanë pak në thonjë zazili që ne e ruajmë familjen dhe kur vjen puna në fund, kthehemi dhe kthehemi te gjiri familjar, që quhet. Prandaj, edhe familjet shqiptare që jetojnë në diasporë, duhet ta mos ta lënë të shkatërrohet familja, fëmijët le të mësojnë gjuhën shqipe, sepse është gjuha më e bukur në botë, edhe sigurisht ta ruajnë gjuhën me edhe kulturën, me fanatizëm, po gjithmonë duke u inkuadruar në shoqëri ku jetojnë për të arritur si kurse plot emra që kemi sot, këngëtare, aktor, në arenën ndërkombëtare. Mesazhi jashtëzakonisht i bukur, edhe besoj që të gjithë pajtohen me ty. Korab, të falemderit shumë për kohën tënde. Shpresoj se do të shihemi sigurisht në Britani, pikërisht në Londër, shumë shpejt. Kjo është një prej mendimeve pozitive që kam, se edhe pse pandemia sigurisht ka më na marrë edhe një kohë tjetër gjatë, ne s'duhet të nalemi të punojmë me planin B, që në një mënyrë ose tjetër të promovojmë punën e suksesshme të gjithë shqipfolësve në botë. Me kënaqësi, unë asnjëherë s'kam qenë në Londër, pse kam shëtitur Evropën goxha shumë, kryeqytetet tjera në Londër nuk më ka era rruga që thonë që të vi atje, me kënaqësi do të kisha ardhur në Londër, pse jo tash faqe dhe filmin Klithma,
për shqiptarët që jetojnë në Londër dhe në Britaninë e Madhe, për britanikët, ta shohim këtë temë edhe të jem pjesë edhe të komunikojmë bashkë për filmin, për temën e filmit, për jetën, për gjithçka tjetër. Kora, para se me të lëshu, kom qef me ditë përveç këtyne sukseseve në karierën tënë, në profesionin tënë. Cili është pasion tjetër i yti? Çka bën ti? Cilat janë hobi tjetër që bën? A fshinën shpeja, luan futbolla? Absolutisht, punë të shtëpisë bëj shumë. I ndihmoj gruas shumë, edhe rreth fëmijëve. Kur janë dy fëmijë, njërin unë e marr në menaxhim, tjetrin zakonisht për jamin, unë për shkak se ajo vajza është më e vogël. Kjo nuk do të thonë që Iliadën e lë anash sepse dhatë ushqej, po ajo pak më delikate, fëmijë më i vogël, për jamin e ushqej, e laj, luaj me të, lexoj, tregoj pralla, shikojmë bashkë, do të thonë superheron taj që i shikon, mundohem shpesheri i lëshoj edhe disa filmat Charlie Chaplinit të disa autorve që janë matë kapshëm edhe për fëmijet, Mr. Beanin që është nga Britania e Madhe. Normal, ajo është famoze. Kaloj ko duke u mundu me janë ndërtu pak shijen edhe për film edhe për muzik, po edhe duke mundu satë muj me eduku, do më thonë, kështu që hobim është për momentin rritja e fëmijëve. Hobi maj bukur, a ka ma mirë se me qenë prindi dedikuar. Mos kështu domi, hobi me thonjë, zase kjo është obligim. Normal, normal, definitivisht. Korab, ishte knaqësi me nda këto minuta me ty. Shpresoj, si thash më parë, që do të shifemi shumë shpejt, ose në Kosovë, ose në Britani. Të falimderit shumë, të urojmë suksese edhe pa të shëndetin. Shumë falimderit, Buqe, që më ka dhenë mundësi të shprehem në emisionin tënë. Të shprehem shikuzve të juaj që nuk janë të pakt, sepse diaspora është zemra e Kosovës. Diaspora është gjithçka për Kosovën, në shumë aspekte. Pse po e them këtë, diaspora e ka ndihmuar luftën, diaspora e ndihmon financiarisht Kosovën, diaspora është infuzioni Kosovës. Pra ndaj ju jeni, edhe pse jetoni atje, ju jeni shpirti dhe gjaku ynë, kështu që knasësi që isha në një emision në një televizion që është në diaspor dhe respekt për punën që po e bëni atje. Faleminderit shumë. Shikues të nderuar, ky është Korab Lecaj, regjisor dhe gazetar nga Kosova. Miru pafshim në emisionin e radhës me Musafirin e Dharës. Sytë tu, shiko sa shumë kanë parë, janë rritur, kanë qeshur, kanë mësuar, kanë qarë, kanë vuajtur, kanë punuar, janë lodhur, kanë dashuruar, ja ka vlejtur. Me EasyPay dhe Ria Money Transfer, mund të dërgoni dhe merrni para nga e gjithë bota, duke e ditur që në sytë e tyre do të ketë gëzim. EasyPay, Ria Money Transfer, dërgojmë më shumë se para.